Andetari teologu më i rëndësishëm i fundit të shekullit 19 dhe fillimit të shekullit 20, i cili edhe në këtë periudhë shumë vështirë të Jugosllavisë së parë ka përçuar gjuhën shqipe, ka shkruar në një divan shqip, pjesë e cilës do të ndajmë sot ndaj, dhe ka qenë njëri shembull që përkujtohet sot e kësaj dite në Rauves në gjithë Kosovën, shpresoj në gjithë shqiptarinë dhe shpresoj në gjithë botën, sepse është poet, poet vërtet universal. Oh,
Redeemer.